Edhe pse lumi shkumbin her pas here pastrohet, qoftë nga autoritetet komunale, qoftë nga iniciativa e qytetarëve, megjithatë mbetet problematike hedhja e mbeturinave. Qytetarët të pandërgjegjshëm apo kompani private jo rallëherë mbeturinat i hedhin drejt për drejt në rjedhën e lumit shkumbin. Kjo krijon përshtypjen se shtrati i lumit shkumbin nuk pastrohet dhe është deponi për mbeturina. Gjatë ditës së sotme, sërish janë hasur mbeturina të hedhura në lumin shkumbin në pjesën tek qarshia e epërme. Kjo ka bërë që të del në teren sërish kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami, i cili ka kërkuar nga qytetarët që të jenë më të kujdesshëm, ndërsa tashetutje do të vazhdohet me identifikimin e atyre që ndotin lumin dhe ndaj të njëjtëve, do të ketë edhe dënime. Fatkeqësisht ende ka qytetarë të pandërgjegjshëm, të cilët vazhdojnë me avazin e vjetër dhe hudhin mbeturin aty ku se ka vendin. Sigurisht që tash në një aksion të përbashkët të inspektoratit komunal është identifikuar, janë identifikuar disa hedhurina në lumin të cilat janë hudhur pas pastrimit të lumit dhe inspektorati komunal pas identifikimit të rastit sigurisht që do të ndërmarë masat adekuate kundër atyre qytetarëve të pandërgjegjshëm. Ne lusim të gjithë qytetarët e komunës së Tetovës dhe gjithë ata që vizitojnë komunën të ruajnë ambientin, të ruajnë hapësirat publike të pastërta, sepse vetëm kështu ne mund të kemi një qytet të pastër, një qytet të cilin të gjithë e duam. Komuna e Tetovës me gjitha institucionet ndërmarrjet për pastrimin dhe mirëmbajtjen e qytetit, inspektoratin komunal e bën punën e vet, e bën të pamundurën për një qytet të pastër, por sigurisht që këtu na duhet edhe bashkëpunimi i qytetarëve, na duhet bashkëpunimi edhe institucioneve, na duhet bashkëpunimi edhe i mediave që bashkërisht të kemi një qytet më të mirë, bashkërisht të kemi ambiente të përbashkët, ambiente publike të cilat ne i kërkojmë dhe të cilat ne i shohim në përvendet e zhvilluara europiane. Tashmë në disa lokacione janë vendosur dhe kamerat të sigurisë përmes të cilave do të bëhet dhe identifikimi i atyre që hedhin mbeturina mbi lumin shkumbin dhe jo vetëm. Inspektorët komunal do të jenë më shpesh në teren dhe do të punojnë për të gjetur persona që hedhin mbeturina dhe rastet e tilla, sipas Kasamit, nuk do të tolerohen. Sigurisht që parashihen masë inspektorati komunal në vazhdimsi në gjitha pikat, lokacionet ku identifikohen hedhurina në vendet ku nuk janë vende adekuate, merë masa, bën identifikimin e rasteve, në disa pika në qytet janë të instaluara edhe kamerat të siguris, edhe në këtë lokacion ka kamerat të siguris të cilat, sigurisht në bastë të cilave është identifikuar edhe qytetari pandërgjeshëm, pra gjithat e rastet të cilat do të identifikohen, inspektorati komunal do të marë masa adekuate dhe nuk do të ketë tolerim për gjithat e qytetar të cilat e ndotin ambientin, sepse me këtë dëmtojnë edhe njëherë ambientin e pastër dhe jetën e fëmijëve tanë, pastërtinë e qytetit, të hapësirave publike dhe unë do të kisha lutur edhe njëherë që edhe qytetarët tjerë të bashkëpunojnë në këtë aksion që çdo kënd i cili hedh mbeturinë aty ku nuk e ka vendin të identifikojnë dhe të paraqesin rastin në inspektoratin komunal. Paralajmërimet nga komuna e Tetovës janë se në të ardhmen do të vendosen më shumë kamera me qëllim që të parandalohet hedhja e mbeturinave dhe lumi shkumbin të jetë vendi pastër dhe i njëjti të shfrytëzohet për rekreim dhe aktivitete tjera dhe jo të shëndrohet në deponi për mbeturina.